Sigurisht do të shkojmë tani do të ndjekim zotin Basha nga Patosi. Është nga jush pikrisht për këtë qendresë, për leadershipin tuaj politik, për kurajën tuaj, për nivelin e lartë moral dhe politik që demonstruat në këtë periudhë të errët, jo duke u hequr me njanë, jo duke u pasivizuar, jo duke shkuar andej nga frynte era, por duke qëndruar për vlerat e vërteta të kësaj partie, pa cilën sot nuk do të bëjmë fjalë për Partinë Demokratike dhe gropa e zezë e hapur në zemër demokracisë shqiptare do të ishte më e madhe dhe më e zezë. Por nuk është kështu, sot, bashkë me diellin që shkëlqen jashtë, ka dhe një dritë politike, ka një dritë shpresë për shqiptarët që duan ndryshim dhe kjo është fali jush, kjo është Partia Demokratike e Shqipërisë. Të qëndrosh për vlera është sakrifice jashtëzakonshme. Të thuash të vërtetën në një ambient politik ku gënjeshtra është rregulli është një sakrificë e jashtëzakonshme. Po fakt kësaj sakrifice, fakt kësaj sakrifice, në Partinë Demokratike u kalit një korpus antarësie dhe drejtuesish, cilët jo vetëm demonstruan leadership, por dhe potencialin e jashtëzakonshëm politik për t'i dalë në krye sfidës që kemi përpara. Si ta përkufizojmë këtë sfidë? Ditë për ditë, se cili prej nesh, në rrethanat e jetës tonë të përditshme, ndeshet me ndjesitë që publiku në tërsi dhe shqiptarët veç e veç kanë për gjendjen që po kalon vendin. Pa punësi kronike, të ardhurat pa mjaftueshme për të mbyllur muajin, pa siguri ekstreme për veten e tyre, e në veçanti për fëmijët e tyre. Kosto jetës që vetëm rritet dhe asnjë projekt shpresë, asgjë që t'i bëj të punojnë e të përkushtohen këtu në vendin e tyre me rezultat emigracion të niveleve të viteve 90-93. Një kriz e re, një val e re emigracioni që i përgjigjet kësaj krizet shumë fisht politike dhe ekonomike. Kjo është gjendje. Kudo? Edhe në Patos, edhe në Fier, edhe në Tiran, anë mban vendet. Simptomat i prekim të gjithë. Si përmare që shkatrohen, fermer që falimentojnë, tregje të boshatisura, qytete dhe fshatra që boshatisen, pensionist që jetojnë vetëm e të ardhurat që u dërgojnë fëmit nga emigracioni dhe rini që i ka sytë për të larguar. Shërbimet publike jo zero, por minus administrat shtetërore paralizuar, një pjesë nga frika dhe pjesa tjetër nga paaftësia, sepse nuk janë aty për punën që duhet bëjnë, për shërbimet që duhet ofrojnë, por si pjesë e një ushtrie të heshtur dhe kokë poshtë patronazhistësh. Kjo është situata. Dhe kjo situatë mënyrë të natyrshme ka krijuar një shumicë deri tani të heshtur me disa përjashtime, e cila është e papajtueshme me gjendjen, e cila dëshirën e vetme për të mos thënë shpresën ka ndryshimin. Nuk janë vetëm demokratët, nuk janë vetëm votuesit e opozitës, është një shumicë absolute e shqiptarëve, majoranca e shqiptarëve kërkon ndryshim. Në anën tjetër, ekuacionit, do dhëtë një pakicë absolute, një grusht politikanësh, një grusht oligarkësh dhe pronarësh medjash, të cilët pikturoj një realitet fals. Dhe një vendi që gjoja po përparon me hapa galopant, të një vendi i cili po përqafon zhvillimet e fundit dhe po arrin rekorde botërore sa i takon fushave të ndryshme si turizmi. Se si mund të rritet turizmi në një vend ku falimenton bujqësia? Se si mund të rritet ekonomia në një vend ku shërbimet nuk ofrohen dot për shkak të mungesës së krahut të kualifikuar të punës i cili largohet sepse rrogat janë pamjaftueshme? Se si mund të ecë një vend ku pasuritë nën toksore, mbi toksore, kontrollohen nga një grush njerëzish? Këtë nuk ka teori politike ta shpjegoj, por është thjesht dhe vetëm një mashtrim, një gënjeshtër. Shqiptarët e kanë kuptuar tash. Nuk ka shqiptar që nuk e ka kuptuar se jeton një skem diabolike, diallzore, që gjithë Shqipërinë
dhe pasurit e saj, i ka vënë dispozicion të një grushti njerëzish. Të një grushti njerëzish që po t'i numrosh, janë, do shta dhe më pak, se byroja politike e dikushme. Në këte ekuacion, del qartë edhe sfida që kemi për para. Partia Demokratike e dalë nga një dy vjeçar, plot rreziqe dhe kërcënime për ekzistencën dhe identitetin tonë politik. A do të jetë në gjendje ti përgjigjet kësaj dëshire masive popullore për ndryshim? Dhe si do t'i përgjigjet? Edhe ne, antarësia jonë, votuesit tanë, mbështetësit tanë, jo vetëm ndjejmë, po jemi të parët, që e përjetojmë frustrimin e thellë në të situatë. Njerëz janë dhe demokratët, qytetarë. Por detyra jonë, ndryshe, nga qytetarët dhe njerëzit në tërsi, nuk është thjesht ta ndjejmë, ta përjetojmë, qoftë ta denoncojmë, por të projektojmë. Vjen fjalën e tij zoti Basha, ndërkohë që jemi në hapësirën e edicionit të lajmeve, shohim titullin kryesor të tij. U ekzekutua në burgun e Peqinit familja braktisë dhe të vdekur Arben Leshin i dënuari me burgim për jetë varroset nga bashkia. Edhia e Ladri Muaxheri zbërthen në organizatën ISIS, Floresha Rasha tregon pagesat që merrnin luftëtarët shqiptar. Merë fund pritja, finalizohet marrëveshja për sigurime shoqërore me Shqipërisë dhe Italisë, përfitojnë mira emigrantë. Shëbabë e thirrje Kosovës, shmangni veprimet e njanshme, po nxisni tensione etnike që kufizojnë mbështetjen tonë. Pas Francës, protestat mbërthejnë Italinë, fermerët demonstrata në të gjithë vendin, kryeministra Meloni do të rrisin fondet e bujqësisë. Shtetet e Bashkuara të Amerikës nisin hakmarrjen për vrasjen e tre ushtarëve në Jordani, sulm me avion bombardues në Irak dhe Siri, 40 persona të vrarë. U njohët me titull kryesor të këtij edicioni informativ, ndërkohë që i rikthehemi edhe një herë zotit Basha. Si një instrument të pushtetit dhe pasurimit personal, por si një mision të shërbimit pikrisht ndaj kësaj shumice që po pret ndryshimin me një sy nga largimi nga vendi. Është një sfide e jashtëzakonshme. Por ne kemi kaluar tashmë testin e parë, sprovën e parë. Sprovën e të qëndruarit së bashku dhe të mbajtjes gjallë të një partije demokratike euroatlantiste, pro-perëndimore, pro-demokracisë, lirisë dhe shtetit të drejtës, kundër kultit individit dhe përqendrimit të pushteteve. Sprova e dytë është ajo që po kalojmë së bashku tani. Qëndrimet tona në raport me dy nga çështjet kryesore që japin garanci për të nesërmen. Një proces zgjedhor ku dëgjohet dhe të respektohet vullneti çdo qytetari dhe lufta pa kompromis kundër korrupsionit dhe pandëshkueshmërisë. Për të parën, qëndrimet tona janë publike. Sekretari i përgjithshëm është dhe bashkëkryetari i Komisionit të Reformës Zgjedhore, ku tashmë prej pothuajse 3 muajsh ndodhet i depozituar vullneti shqiptarëve, jo thjesht projekti parlamentar i Partisë Demokratike për reformën zgjedhore. E dalmë së bashku, në Patos, në Fier, në Tiranë, e ti pyesim qytetarët, doni listat hapura, apo doni t'ju acaktoj kryetari deputetin? E dim përgjigjen. Le dalim e ti pyesim, doni që votat jetë njësoje barabartë në Fier dhe në Vlorë, në Kukës dhe në Tiranë, dhe për të Shqipëria një zonë, jep garancit që votat çdo shqiptari është e barabartë pavarësisht se ku hidhet? Doni të lëmë me njanë atë pjesë të problemeve zgjedhore që ka të bëjë me manipulimin e procesit dhe të numrimit përmes teknologjisë, votimit elektronik dhe numrimit elektronik? Doni apo nuk doni që gjysma e Shqipërisë, bitë dhe bijat e shqiptarëve, që kontribuojnë edhe një herë prodhimin e brendshëm bruto, për mes të ardhurave të tyre dhe mbështetjes që i bëjnë familjeve dhe familjarëve të mbetur në Shqipëri, ta thonë fjalën e tyre, apo të mbeten jashtë vendimarrjes më të rëndësishme për vendin. Këto janë 4 propozimet tona. Listat hapura, Shqipëria një zonë elektorale pra barazie votës, votimi elektronik,
dhe numrimi elektronik dhe vota për diasporë. Sigurisht, këtyre propozimeve i trembet pakica, sepse ata duan të ambajnë Shqipërinë kështu siç është. Jo vetëm që si u bëhet vonë, por fërkojnë duart, kur vendi zbrazet nga të rinjtë, kur vendi zbrazet nga ta që e kundështojnë këtë sistem, sepse i bëjnë e safet me më pak kundështarë, që do të thotë jetë gjatësi më e madhe për sistemin që kanë ngritur me duart e tyre. Ky që këti sistemi është që ndërsa çdo qytetar i Shqipërisë përballet me ligjin për një shkelje të rregullave të trafikut, apo për tjera te kalime të vërteta apo jo të ligjit, këta nuk japin llogari askur kapen duke vjedhur qindra milion euro. Shikoni çfarë ndodhi javën e kaluar. Tamam, si në një bandë kriminale, hodhen dhe pritën kode mafioze me njëri tjetrin, por treguan me gisht se çdo aferë në këtë vend, që nga karabizimi Shqipërisë në vitet 2015-2016, tek alianca me krimin organizuar që detyroi Partinë Demokratike me ndihmën e aliatëve të kalonin ligjin për dekriminalizimin, e deri tek vjedhja e shekullit, inceneratorët, jo e vetmja e kësaj qeverie, ata janë të gjithë bashkë, nga i pari tek i fundit. Kjo është arsyeja pse janë vërsulur strukturës posaçme antikorrupsion. Kjo është ndarja me thik, mes nesh, demokratëve dhe pjesës tjetër, asaj pjesët politikës, që shikon si privilegjë të vetit, abuzimin me tendera, me pasurit publike, me paratë shqiptarëve, dhe nuk pranon të japë llogari. Për ne, kjo periudhë ka marrë fund. Dal nga dal, do shta jo aq shpejt, e sigurt jo aq shpejt, sa që duan dhe presin shqiptarët, kjo strukturë po fillon të japë rezultat. Dhe tani që po fillon të japë rezultat, janë veshur me të gjitha format dhe mënyrat për të ndalur apo vënë nën kontrol. Ja pse duan nën kontrol spaku, sepse janë gjithë përlyer, të kapur dorë pas dore, në shpërdorime dhe abuzime marramendse me paratë dhe pasuritë e shqiptarëve, në vjedhje buxhetit shtetit, taksave të shqiptarëve dhe varfrimin e vendit. Kjo është arsyeja pse sa i takon drejtësisë, qëndrimi ynë është i qartë dhe i pakusht. Mbështetje pakushte për spakun për t'i dhënë fund pandëshkushmërisë. Një mësim me cilin kemi dalë nga ato dy vite të vështira është se për Partinë Demokratike korrupsioni nuk ka ngjyrë politike, nuk ka emër të përveçëm. Fundi i pandëshkushmërisë është fillimi i Shqipërisë Europiane. Nuk ka Shqipëri Europiane pa barazi para ligjit. Nuk mund qohet i vobekti, i papërkrauri, qytetari zakonshëm para ligjit, për 5 lek, dhe të vazhdojnë nga qeverisin ata që vjedhin me miliona euro nga taksat e shqiptarëve. Reforma zgjedhore, mbështetja pa kusht për strukturën e posaçme antikorrupsion, janë dy qëndrime të cilat vinë si rezultat i pjekurisë dhe i sprovës që sapo kaluam së bashku. Por ato parathon një tjetër përkushtim që ne kemi para shqiptarëve, pjesë cili do ta kurorëzoni sot me votën tuaj. Përveç denoncimit të skeqës, përveç insistimit që kushdo që ka abuzuar me pasuritë dhe paratë shqiptarëve, të vendoset para ligjit. Përveç përkushtimit ton për rregulla loje të barabartë, për zgjedhje që mundsojnë të dëgjohet zëri qytetarëve, përkushtimi ynë më madhor mbetet rruga për të dhënë fund kësaj gjendje të mjerimit gjithanshëm politik dhe ekonomik në vend. Dhe për këtë Partia Demokratike ka bërë gati programin e saj. Programi i cili do të diskutohet gjerësisht me ne, me demokratët, kudo ku janë, dhe më pas me grupet e interesit. Ky është një lajm cilin e sjell sot, pikrisht sepse lidhet me atë që do të vendosni. Programi i Partisë Demokratike ka nevoj për ekipin e demokratëve që do ta komunikojnë këtë program. Programi për fermerët, për supermarketet, për shëndetin dhe për arsimin, programi për pensionet, programi për të përndjekurit dhe pronarët,
programi ynë për rinin, kanë nevoj për njërës të aftë, të besushëm, me reputacion, profesionist, dhe ju shkon fjala në komunitet. Dhe për këtë arsye, procesi që nisët disa muaj më parë, me plotësimin dhe ringritjen e strukturës partisë demokratike në Patos, procesi që do të përmbyllni sot me zgjedhjen e antarëve të kryesisë dhe kryetarit të degës së partisë demokratike në Patos, shumë shpejt do t'i hapë rrugë vendimarrjes më të rëndësishme. Që si demokrat keni përgjegjësinë të ekzekutoni, që është për zgjedhja e ekipit të 140 kandidatëve për deputet, që do të jenë fytyra, zëri i shpresës dhe i projektit të ndryshimit që zbashku me shqiptarët do ta çojmë drejt finalizimit në zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Ja pra që nuk jemi në procese formale apo burokratike, siç bën rëndom dhe jashtë transparencës në partitë politike sistemit të vjetër që ka pushtuar gjithë hapësirën ekonomike të këtij vendi. Jemi në një rrafsh të ri, në një kulturë të re politike, në një komunikim të ri me njerëzit, me një ofertë të re, me konstatimin e problemeve me cilat ata përballen dhe me zgjidhje për këto probleme. Ky është misioni një force politike që mëton ndryshimin. Dhe ne nuk jemi në këtë betejë thjesht për të mbijetuar apo për të kavardisur në vajin e vjetër të politikës vjetër për disa vende më shumë apo disa vende më pak në parlamentin e Shqipërisë. Ne jemi këtu së bashku, rezistuam, qëndruam, jemi në këmbë dhe jemi bërë gati për të nisur në një rrugëtim si asnjë më parë në këto 34 vite. Në një rrugëtim që do ta mbyllë derën e tranzicionit. Një rrugëtim që do të korrigjojë edhe gabimet tona të shkuarës, në raport me pronën, në raport me sigurinë, në raport me një shtet që i përgjigjet aspiratave të qytetarëve. Le ta fillojmë me ABC-n. Le ta fillojmë me një politikë me fytyrë njerëzore. Politika ka humbur fytyrën njerëzore sepse ka humbur ndjesinë për të shërbyer njerëzve. Është kthyer në vetë shërbim. Dhe të tregojmë se si demokratët, se si Partia Demokratike është ndryshe nga kjo pjesë e ndryshkur e politikës. Sepse ne jo vetëm duam, por dhe jemi në gjendje të ofrojmë një politikë me fytyrë njerëzore, institucione që nuk zaptohen nga politika, por i kthehen qytetarëve dhe përmes tyre një ekonomi të fortë e të zhvilluar për shqiptarët dhe jo Shqipërinë, një çiflik në duart e një byrove të re politike. Çmontim të monopoleve ekonomike, rikthim të pasurive të njerëzve në shërbim të njerëzve, një ekonomi vibrante tregu, arsimim profesional për rinin, standard jete të re. Ky është zotimi ynë, ky është kuptimi i 2024-s, i sloganit tonë të lindjes i parti Shqipërisë i gjithë Europa, dhe tot Shqipëri e standardit europian. Standard europian në reformë zgjedhore, standard europian në dhënien fund pandëshkueshmërisë dhe barazi para ligjit, standard europian në transparencë, standard europian në çdo zgjidhje që do të ofrojmë për njerëzit. Nga niveli pagave dhe i pensioneve, nga aftësia e administratës së re shtetërore për t'u përgjigjur njerëzve, nga cilësia e arsimit dhe shëndetësisë, te korpusi i rregullave që do të garantojnë një bujqësi, blegtori dhe zhvillim rural të qëndrueshëm, përfshir subvencionet për fermerët, nga koncepti paraja ndjek nxënësin dhe studentin në arsim, te kthimi 1.5 miliard eurove që harxojnë shqiptarët çdo vit për shëndetësinë, me një sistem shëndetësor të falimentuar, në një mundësi për të reformuar shëndetësinë në çdo cep të Shqipërisë. Kemi kohë të kalojmë gjithë aspektet e programit tonë një e nga një me grupet e interesit. Por sot për sot, ne t'i vëmë kurorën procesit që e mbajtë gjallë dhe e ngritin këmbë Partinë Demokratike këtu në Patos në firën gjithë Shqipërinë, duke përmbyllur mandatimin përmes këtij kuvendi të degës Partisë Demokratike Patos, të kryesisë dhe kryetarëve, kryetarit të ri të degës. Dhe më vjen mirë që edhe këtu kjo degë
demokratët e Patosit kanë demonstruar përmes përzgjedhjes vetdijen e tyre për vlerat, virtytet e qendresës, të angazhimit, të qartësisë politike me besimin tek e ardhmja. Dhe kjo mishrohet dy kandidatët për kryetar, kryetarin aktual në detyrë i cili meriton dhe me siguri e ka edhe nga ju mirënjohjen e jashtëzakonshme për qendresën, qartësinë, vizionin me cilën e mbajti bashk këtë degë në kohët më të vështira dhe një drejtuesi premtues që përfaqëson teren rinin të ardhmen e demokratëve të Patosit, të ardhmen e Partisë Demokratike dhe të gjithë Shqipërisë. Ju uroj sukseset e dy kandidatëve. Ju uroj suksese antarëve të zgjedhur të kryesisë dhe shpreh besimin që të gjithë bashku do të përdorim këtë kohë që na ndan nga zgjedhjet e ardhshme parlamentare me njerëzit, për njerëzit, duke u bërë përgjigja për pyetjen që çdo kush që kërkon ndryshim ka. Ku ta gjejmë shpresën? Le të kthehemi të shpresë njerëzve përmes programit ton dhe përmes ekipit ton. Ju faleminderit. Fjalën e tij zoti Basha nga Patosi, ndërkohë ne vijojmë edicionin e lajmeve teksa kanë kaluar rreth 2 muaj nga ekzekutimi i Arben Leshit brenda burgut Peqenit. Familia e tij refuzon të tërheqë trupin. News 24 ka mësuar se ceremonia e varrimit të dënuarit me burgim të përjetshëm do të kryhet nga bashkia, ndërkohë që Instituti i Mjekësisë Ligjore ka bërë kërkesa në Prokurorinë e Elbasanit për nisjen e procedurave. Arben Leshi nuk do të përcillet për në banesën e fundit përmes një ceremonie mortore familjare, por varrimi i tij do të kryhet nga bashkia. Kjo për faktin se familia ka refuzuar të tërheqë trupin nga frika e hakmarrjes. News 24 mëson se Instituti i Mjekësisë Ligjore i ka kërkuar leje prokurorisë së Elbasanit për të nisur procedurat e varrimit për të dënuarin me burgim të përjetshëm, i cili u ekzekutua me zgjetorin e 2023-shit në qelinë e tij në burgun e sigurisë së lartë në Peqin, nga Sokol Mjacaj. Ligji parashikon që në kushtet kur familia refuzon të tërheqë trupin dhe kanë kaluar më shumë se 2 muaj nga dita e vrasjes, Mjekësia ligjore detyrohet të komunikojë me prokurorinë dhe njësitë vendore për të kryer varrimin e viktimës. Prokuroria e Elbasanit e kontaktuar nga News 24 konfirmoi zyrtarisht se ka marrë një kërkesë të tillë nga Mjekësia ligjore dhe se do ta miratojë lejen për varrimin e 41 vjeçarit. Arben Leshi u qelluar për vdekje brenda burgut nga Sokol Mjacaj, një tjetër i dënuar me burg përjetë për vrasjen e dy turistëve çek në 2015-ën. Po ashtu në ngjarje mbeti i plagosur edhe i dënuari tjetër Indrit Shaqa. Hetuesit dyshojnë që Mjacaj ka vepruar dhe vrarë bashkëvuajtin kundrejt pagesës, por nuk ka mundur ende të identifikojë urdhëruesit. Mjacaj ka dhënë disa dëshmi përpara hetuesve, por këta të fundit thonë se ai po jep alibi jo të besueshme dhe po i keq orienton në pistat e hetimit. Viktima Arben Leshi ishte dënuar me burgim të përjetshëm për vrasjen dhe më pas djegje në Agim Hoxhës në Britaninë e Madhe në 2012-ën. Pas kësaj ngjarje familja Leshi humbi edhe 4 pjesëtarë të tjerë. Dy xhallarët e Arben Leshi, Gjavita Heredin Leshi, u ekzekutuan përkatësisht në 2013-ën dhe 2016-ën, ndërsa u zhdukën edhe djemtë e gjaxhallarëve të tij Artan e Klevis Leshi, fati të cilëve edhe sot nuk dihet. Rikthehemi së bashku, shohim të tjera zhvillime. Të martën do të nënshkruhet në Itali marrëveshja për pensionet, ku përfituesit janë emigrantët shqiptar dhe ata italianë. Duket se pas shumë viteve pritja do të finalizohet, një drejtë e vonuar që prek dinjitetin njerëzor. Pas shumë viteve pritjeje, Shqipëria dhe Italia do të finalizojnë të martën marrëveshjen përfundimtare për njohjen reciproke të kontributeve për sigurime shoqërore. Ministri për Europën dhe Punët e Jashtme Ikli Hasani do të firmos marrëveshjen bashkë me homologun Tajanin në Itali. Marrëveshja vjen si një detyrim dhe drejt ndaj qytetarëve shqiptar, italian dhe italo-shqiptar, të cilët kanë punuar për 30 vjet në të dy vendet. Italia dhe Shqipëria prej kohësh kanë përfunduar negocimin teknik të marrëveshjes për pensionet që synon bashkimin e kontributeve shoqërore për shtetasit shqiptar dhe italian. Nga marrëveshja përfitojnë rreth qindra mijëra emigrantë shqiptar, të cilët kanë pritur për dekada të finalizohet një drejtë e vonuar që për ta prek dinjitetin njerëzor. Mendohet se në vitin e parë janë rreth 20.000 emigrantë shqiptar, të cilët do të përfitojnë pensione.
Numri përfituesve do të vinë rritje vit pas viti pasi gjenerata e pare shqiptarve që kanë emigruar në vitet 90 në Itali tashmë po arrin rreth moshës 70 vjeçare. Me rritjen e numrit të përfituesve, si rjedhim, edhe fondi do të shtohet. Përmes një shembulli konkret, një qytetar i cili ka punuar 10 vite në Shqipëri e më pas ka emigruar dhe ka punuar edhe 15 vite të tjera në Itali, përpara në shkrimit të marrëveshjes, nasjërin nga këto dy vendet nuk i është njohur drejta e pensionit. Por tashmë, me nënshkrimin dhe ratifikimin e marrëveshjes, qytetarit i lindet drejta që të kërkoj pensionin si në Shqipëri, ashtu edhe në Itali, pasi se cili nga këto dy vende do t'i vendosi në dispozicion një kuot si pas viteve që qytetari ka punuar në se cilin shtet. Ditën kombëtare për jetën presidenti konferencës i peshkënorëve të Shqipërisë Angelo Massafra tha se kisha është kundër abortit. Gjatë meshës mbajtur në katedralen e Shënshtjeftit në Shkodër, ai ka bërë thirrje për gjithë përfshirje për të sëmurët e të pamundurit. Presidenti i konferencës i peshkënorëve të Shqipërisë, Angelo Massafra, në ditën kombëtare për jetën, deklaroi se kisha është kundër abortit. Massafra i bëri thirrje shoqërisë si thotë jo abortit pasi është në kundërshtim me fenë dhe moralin. Çdo çënje njerëzore duhet të mirëpritet gjithmonë si një dhuratë dhe bekim nga hyrë. Shumë janë kundra jetës, duke thënë, është një e drejta aborti. Aborti nuk është një e drejta. Edhe nëse shtetet të lejojnë, nuk është një drejta, është kundra fesë, kundra moralit. Im Zot Massafra kërkoj që shoqëria të jetë gjithë përfshirë se dhe të pranoj të ndryshmit ose të pamundurit. Njëriu nuk vëlen sa ka e sa jep. Njëriu vëlen se është njëri. Atëherë, si pas logikës sa ka me sa jap, fetusi, i moshuari, i sëmuri mendorë, i paralizuari, apo a i mjaftësi ndryshë, nuk vrej, sëse as kanë, as nuk mund të japin. Nuk është drejtë. Njëriu vlenë sëse ka jetën, po jetës jo abortit. Gjatë meshës në katedralin e Shënshtjeftit në Shkodër, kleriku i lartë i Kishës Katolike ju kërkoi besimtarve të heqin dorë nga pasurime përmes të keqës për të bërë njerëz të mirë në këtë botë në ndjekje të shembullit të Jezusit. Ambasadori amerikan në Prishtinë Jeffrey Hovenier ka akuzuar të shtunën qeverinë e Kosovës që me veprimet e tyre të fundit po nxisin tensione etnike në vend, të cilat sipas tij po kufizojnë mbështetjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për Kosovën në arenën ndërkombëtare. Këto veprime po rrisin në mënyrë të panevojshme tensionet etnike dhe si pasojë kufizojnë mundësitë e Shteteve të Bashkuara për të shërbyer si një avokat efektiv për Kosovën në arenën ndërkombëtare, ka theksuar ai. Ambasadori amerikan në Prishtinë Jeffrey Hovenier akuzoi qeverinë e Kosovës se me veprimet e tyre të fundit po nxisin tensione etnike në vend të cilat sipas tij po kufizojnë mbështetjen e Shteteve të Bashkuara për Kosovën në arenën ndërkombëtare. Në një deklaratë publikuar të shtunën në mbrëmje, ambasadori Hovenier tha se qeveria e Shteteve të Bashkuara është thellësisht e shqetësuar për veprimet e fundit të autoriteteve të qeverisë së Kosovës që kanë një efekt drejtpërdrejt dhe negativ ndaj pjesëtarëve të serbëve etnik dhe komuniteteve të tjera pakis në Kosovë. Këto veprime po rrisin në mënyrë të panevojshme tensionet etnike dhe si pasoj i kufizojnë mundësitë e Shteteve të Bashkuara për të shërbyer si një avokat efektiv për Kosovën në arenën ndërkombëtare, deklaroi Hovenier. Ambasadori amerikan përmendi operacionet e kryera gjatë javës nga policia e Kosovës dhe Ministria e Punëve të Brendshme në zyrat e institucioneve paralele që mbështeten nga Serbia në komunën e Dragashit, Pejës, Istogut dhe Klinës, që ndodhen në pjesën perëndimore të Kosovës, si dhe në organizata njoqeveritare Qendra për Paqe dhe Tolerancë në Prishtinë. Jemi të shqetësuar edhe nga veprimet e policisë së Kosovës për sekuestrimin e dinarëve serb dhe veturës që transportonte për shpërndarjen e pagesave sociale nga Serbia. Ne kërkojmë nga autoritetet e Kosovës që të sigurojnë që individet për të cilët janë menduar këto pagesa të përfitimeve sociale t'i marrin ato pavonesa, deklaroi ambasadori amerikan. Bashkimi Evropian i ka bërë thirrje të dielën Kosovës që të shmang veprimet e njëanshme që mund të rrisin tensionet, ndërsa ka shprehur edhe shqetësimin
Lidhur me veprimet e fundit të institucioneve të Kosovës për mbylljen e komunave paralele të Serbisë në Kosovë. Autoritetet në Kosovë ditëve të fundit kanë ndërmarrë disa operacione për mbylljen e zyrave të strukturave paralele të Serbisë që kanë vepruar brenda Kosovës. Bashkimi Evropian tha se mbyllja e papritur e këtyre zyrave do të ketë efekte negative në jetën e përditshme dhe kushtet e jetesës së komunitetit serb në Kosovë, pasi do të kufizojë qasjen e tyre në shërbimet themelore sociale, duke pasur parasysh mungesën e dukshme të alternativave në këtë moment. Statusi i këtyre strukturave është parashikuar të zgjidhet në dialogun e lehtësuar nga Bashkimi Evropian në lidhje me themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Prandaj, Bashkimi Evropian i kërkon Kosovës që të shmangë veprimet e njëanshme që mund të rrisin tensionet dhe t'i adresojë këtë çështje përmes dialogut në Bruksel, thuhet në reagimin e Bashkimit Evropian. Fermerët italian mbajtën të shtunën protesta në gjithë vendin për të kundërshtuar politikat bujqësore të Bashkimit Evropian, duke kërkuar nga BE-ja, por edhe qeveria italiane, që të përgjigjen ndaj vështirësive të tyre në operacionet bujqësore. I gjithë zinxhiri i industrisë bujqësore është pothuajse i paqëndrueshëm, janë shprehur fermerët. Kryeministra italiane Giorgia Meloni tha të shtunën se qeveria do të rrisë më tej fondet e akorduara për operatorët bujqësorë. Fermerët italian bajtën të shtunën protesta në të gjithë vendin për të kundërshtuar politikat bujqësore të Bashkimit Evropian, duke kërkuar nga BE dhe qeveria italiane që të përgjigjen ndaj vështirësive të tyre në operacionet bujqësore. Mbi 60 traktor dhe automjete të tjera bujqësore u grumbulluan në qytetin jugor të Kasertas, duke ndërprerë trafikun lokal. Protestuesit u binin borive dhe mbanin pankarta për të shprehur vështirësitë e tyre në prodhimin dhe menaxhimin bujqësor dhe pak naqësinë e tyre me politikat dhe rregulloret bujqësore të BE-s. Le aziende agricole oggi non riescono a fare reddito per poter affrontare le spese, quindi vështirësia jonë kryesore është se ferma jonë nuk është më fitimprurse dhe nuk mund të përballojë të gjitha llojet e shpenzimeve dhe kostot e mirëmbajtjes së makinerive, tha Giulio Mastroianni, një fermer italian. Difficoltà sono tante dal gasolio, dal grano che costa poco, il ka shumë vështirësi nga çmimi i lartë i naftës deri tek çmimet e ulta të grurit dhe domateve. I gjithë zinxhiri i industrisë bujqësore është pothuajse i paqëndrueshëm, tha Francesco Giuliano, një fermer tjetër. Përveç Kasertas, protesta po mbahen edhe në 6 qytete të tjera italiane. Qeveria italiane u përpoq të qetësonte fermerët, kur ministrja Giorgia Meloni tha të shtunën se qeveria do të rrisë më tej fondet e akorduara për operatorët bujqësor, por protestuesit kërkuan sërish negociata me ekzekutivin. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë nisur sulme ajrore në Irak dhe Siri kundër më shumë se 85 objektivave të lidhur me Gardën Revolucionare të Iranit dhe milicitë që ajo mbështet, duke vrarë rreth 40 persona si hakmarrje për një sulm vdekje prurës ndaj trupave amerikane. Sulme të cilat përfshinin përdorimin e avionëve bombardues me rreze të gjatë B1 të Shteteve të Bashkuara ishin të parat në përgjigje të sulmit fundjavën e kaluar në Jordani nga militantët e mbështetur nga Irani. Shtetet e Bashkuara nisën sulm ajrore në Irak dhe Siri kundër më shumë se 85 objektivave të lidhur me Gardën Revolucionare të Iranit dhe milicitë që ajo mbështet, duke vrarë rreth 40 persona si shenjë hakmarrje për një sulm vdekje prurës ndaj trupave amerikane. Sulmet të cilat përfshinin përdorimin e avionëve bombardues me rreze të gjatë B1 të Shteteve të Bashkuara të Amerikës ishin të parat në përgjigje të sulmit fundjavën e kaluar në Jordani nga militantët e mbështetur nga Irani dhe më shumë operacione ushtarake të SBA-s priten në ditët në vijim. Iraku thirri të ngarkuarin me punë të Shteteve të Bashkuara në Bagdad për t'i dorëzuar një notë proteste. Në Siri, sulmet vranë 23 persona. Pavarësisht bombardimeve, Pentagoni deklaroi sa nuk dëshiron luftë me Iranin dhe nuk beson se Teherani gjithashtu dëshiron luftë me Shtetet e Bashkuara, edhe pse presioni i republikanëve është rritur ndaj presidentit të Shteteve të Bashkuara Joe Biden për t'i dhënë një goditje drejt për drejt. Irani, i cili mbështet Hamasin, ka kërkuar të qëndrojë jashtë konfliktit rajonal, edhe pse mbështet grupe që kanë hyrë në luftë nga Libani, Jemeni, Iraku dhe Siria. Shtetet e Bashkuara kanë fajsuar rezistencën islamike në Irak, një koalicion milicësh që mbështetet nga Irani, lidhur me sulmin në Jordani javën e kaluar. Irani ndërkohë është përpjekur të distancohet nga sulmi duke thënë
se milicit veprojnë pa marr urdhra nga Teherani. Turqia udhëzoi të shtunën çelësat e shtëpive të sapo përfunduara, disa prej atyre që mbetën të pastre pas tërmetit shkatrues të vitit kaluar. Sot ne po dorëzojmë 7275 shtëpi në Hatay, do të dorëzojmë gradualisht 40.000 shtëpi në të gjithë rajonin sapo të përfundojë ndërtimi i tyre, ka theksuar presidenti Erdogan. Turqia u dorëzoi çelësat e shtëpive të sapo përfunduara, disa prej atyre që mbetën të pastre pas tërmetit shkatërues të vitit kaluar, një vit pas fatkeqësisë më vdekje prurëse të vendit në historinë e tij moderne. Tërmetet e fuqishme të 6 shkurtit 2023 në Turqinë jugore vranë më shumë se 50.000 njerëz në 11 provinca dhe lanë miliona të pastre. Sot ne po dorëzojmë 7275 shtëpi në Hatay. Do të dorëzojmë gradualisht 40.000 shtëpi në të gjithë rajonin sapo të përfundojë ndërtimi i tyre, tha presidenti i Turqisë Erdogan gjatë një ceremonie në Hatay, provinca më e goditur nga tërmetet. Rreth 75.000 shtëpi do të dorëzohen gjatë 2 muajve të ardhshëm, tha Erdogan, duke shtuar se qeveria planifikon të dorëzojë gjithsej 200.000 banesa këtë vit. Rreth 680.000 shtëpi u shkatërruan në rajonin e tërmetit, u tha gazetarëve të premten ministri i urbanizimit Mehmet Ozhaseki, duke shtuar se 390.000 familje janë regjistruar për të marrë shtëpi që do të ndërtohen atje. Pas tërmeteve, Erdogan premtoi 319.000 shtëpi të reja deri në shkurt 2024 dhe gjithsej 680.000 një vit më vonë.